nuk mujna me ardhen, në asi rast të njohim. Në grevi jemi t'i krije, edhe nuk mujna me të ofrun dim sot, gjithmonë kena ofrun dim, sot jemi në grevi. Ashtë e kjartë? Në qendrën e mjekësisë urgjente në Prishtinë njoftojnë se greva e tyre, e cila nisi në orën 7 të mëngjesit, do të zgjas 24 orë. Kërkesat tuana janë kërkesat e zbatimi i kontratës kolektive i panegocueshëm për 1 janorit, fillimi i dialogut social për rritjen e pogave sipas premtimeve të partive politike dhe lizi mbi pogat sipas ligjit punës. Edhe qendrat e mjekësive familjare këtë ditë nuk po pranojnë pacient. Kush është i smut shumë drejt në emergjencë? Kjo nën më së keqi po e përjeton këtë situatë të krijuar. Tani moj, po thonë kem, nuk na i murën dhullë. Këtu s'na i murën, vetë na ka thonë doktor i shabim në këmë, s'na i murën dhullë. Qendra kryesore familjare në krye qytet në dërkash pranoj për mjekim dy raste që u cilësuan si më të rënda. Sot kemi pas dy raste urgjente, të cilat janë trajtuar nga mjeket, ndërsa raste tjera të ftofta nuk janë pranuar. Në Federatën Sindikale të Shëndetësisë së Kosovës kërkuan mirëkuptimin e pacientëve për ndërprerjen një ditëshe të punës së tyre. Këto ditë kemi kërkuar mjaft falje nga populli, sot ta falenderoj popullin. Një gjendje me të vërtetë është treguar shumë i motur dhe nuk ne ka bëu presion që të vinë, e kanë kuptuar situatën, një ka vinë veç ata që kanë nevojë dhe ky është një falënderim i posaçëm për ta. Punëtorët janë në vendet e punës, normalisht aty do të qëndrojnë gjatë gjithë kohës në orar plot. Në këtë sindikat shprehen qëndrimin e tyre për veprimet e tjera sindikale nëse kërkesat e tyre për zbatimin e kontratës kolektive dhe rritjen e pagave nuk merren parasysh. Në rast se kjo nuk ndodh, kryesia do të mblidhet hanën. Dhe konform kërkesave nga baza, nga që ne kemi diku nga përmi 10.000 në shkrimi nga tereni që na kanë përkrahur dhe na kanë besuar të drejtojmë këtë proces, atëherë konform kërkesave të tyre do të mirë në veprimet sindikale. Qeveria e Kosovës më herët ka paralajmëruar se zbatimi i kontratës kolektive në tërsi tash për tash nuk do të mund të realizohet. Gjatë rishikimit të buxhetit, do të shqyrtohen mundësitë për plotësimin e kërkesave të punonësve.